Dit Lejlen. A? Ma ke hek Lejlen. Ti e din që Lejla ma ka kujtu motrën mu. E kanë hek publiku. Jo une. Ti e ke bo planin. Ja. E këto s'ta harroj unë. Ja, s'është e vërtet tërhek në pikë disa një une. Komplet. Ja. Jo, pasha ti. Pasha mu. Mu. Nështë të dalë që ashtu. Jo, ti s'ki aftësin me nxjerr atove që ke qenë nominim. Pse ku pete që s'kam? Po s'ki bre ti aftësi, ki aftësi me qitë një anis. Tash ti po do me më qitë me këto që po unë e kom nxjerra. Kor, ti veç që ja ke bo grupe me qitë nominim. Unë s'e kom qitë. Jo, Qifte, qifte që dhe isha tonë Jo, në tre. nominimin, e kom nominimin tjetër sen. A unë, ja. Sen, s'kom kur që unë e nominoj këndu. O ti mashtrus, mos më shti me bo me të qu që atë. Se unë e këto rranat e tua, a ti që më rritim i mashtron Lajka njerëzit tua, jashtë. shumë i dua, vitamin për mua. Mi, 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 mi.